Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri. Sot në plan është të bëjmë një përsëritje të shkurtë të njësisë paraprake për zhvillimin embrional të ujit apo amfibeve dhe shpendëve. Të dashur nxënës, sikur nga njësia e kaluar, sot në përsëritje ne duhet të testojmë ato se çfarë kemi mësuar nga njësia në fjalë. Po ju kujtohet se gjitha këta organizmat e cilet janë shfaqër në ekranën të juaja, i takojnë kësaj kategorie shtazore të kurizorve të një orë si amfibe apo ujtoksor. Dhe kemi folur po ashtu edhe për klasifikimin e tyre dhe realisht edhe për me veçanti për zhvillimin embryonal të këti grupi shtazor. Kur kemi folur për klasifikimin e tyre, i kemi ndarë në tri grupe kryesore në grupin e anurave, urodelave dhe apodave. Po ashtu, nëzën të dashur nga tri këto grupe të rëndësishme të ujtoksorve, kemi të reguar se anura ka përfatsus bret kosa të zakonshme, urodelat me një grup tjetër të përfatsuar nga një përfatsus i zakonshmi urodelave apo ujtoksorve me beshtësikisht e pizraku dhe apoda grupi i amfibeve apo ujë të cilët nuk përmbanin këmbë. Zënë se dashur, të bëjmë një rikapitulim të shkurëtër të asaj se qëfar ishte dhe si zhvillohi apo si rrjithë të procesi zhvillimit embryonal të ujë Nëse mbani mend, në nga të gjitha ato forma të caktuara të vezëve të cilët i hasim në zhvillimin e mërional të organizmave të ndryshën qoftë, kurizor apo jo kurizor, në ekran pra është shfaqur edhe kemi thënë së fundmi se vezët e amfibeve janë mezolecite, që nënkupton me një përqendrim mesatar të vitelinës dhe po ashtu vitelina si një pjesë përbërse dhe shumë e rëndësishme e zhvillimit embrional të ujtoksore, ishte krejtësishte përshëndruar në polin vegetativ të këtyre vezve. Po ashtu, këto vez mezolecite, zolecite, famë se ishin të përbëra nga dy komponente shumë të rëndësishme të njohër si komponenta e fosvitinës dhe lipovitelinës. Që të dyja, këto komponente shumë të rëndësishme e bëjnë jash zakonisht të rëndësishëm dhe po ashtu si përbërs të rëndësishëm të vezve me zolicite në të cilin do të ndikojnë drejt përse drejt e si produkte e, ushqyjëse gjatë zhvillimit embrional të ek amfibet. Zhvillimi embryonal i të kësorve kryhet në ujë. Pra, me që në këtë njësi mësimore, ne do të bëjmë krahasimin e zhvillimit embrional të ujë toksorëve me zhvillimin embrional të shpendëve, do të shohim dalimet kryesore në shfaqen pikresht në këtë pik. Pra, nëse zhvillimi embrional i ujë toksorëve kryhet në ujë dhe po ashtu kalon në metamorfoz e kundër ta ndollë tek shpendet. Pra, në ekranet e juaja, në zënës të dashur, po e shini se është shkëruar zhvillimi embryonal i ujit toksorëve kryhet në ujë. Dhe si kryhet ky proces, ne kemi shpjeguar nga njësia e kaluar, por le të përsërisim shkurtazi se si kryhet dhe si ndodh. Branshi dhe mushkrit, po ashtu organe respirative apo organe fryma, për frumarje, që të dyja të paracitra apo janë aktive gjatë zhvillimit të këtyre organizmave. Këta organizma, kur gjende në stadin larvar, gjithmonë do të marrin frym apo procesi frym shkëmbimit do të kryet për branshive. Nërsa, kur ato kalojnë në ambientin toksor, branshit me nuk do të kene këtë funksion, dhe frymarja tek uji toksore do të kryhet përmes organeve të ashtu quajtur mushkëri dhe po ashtu me sipërfaqen e trupit të tyre. Fertilizimi është i jashtëm tek gjithë ujë apo amfibet. Çfarë në nën kuptojmë në zonë të dashur me fertilizimin e jashtëm? Apo mbani mend se çfarë ishte fertilizimi i jashtëm. Pra, procesi i bashkimit të qelizave seksuale mashkullore dhe femërore, në këtë rrasë që njënë si fertilizim, ndodh në ambientin e jashtëm, saksish në ambientin ujor. Si organizma, ujtoksoret, apo amfibet, ju nevojitet ambienti ujor për fekondim. Pas fertilizimit, ju e dini që ndodh krimi i zigotës, që nënkuptan përmbanë, në këtë rastë, elemente apo është krijuar si pasojë e bashkimit të qelizave seksuale maskullore dhe asaj adatyre femrore. Dhe me këtë rast zigota do të fillojë një ndarje të shpejtë. Do të krijohen qeliza të tjera nga zigota dhe duke vazhduar ndarjen e saj Blastula, e cile paracet një grup të caktuar të qelizave të krijuara pas fertilizimit dhe po ashtu lu rol të rëndësishëm në zhvillimin embrional, apo si halkë e zhvillimit embrional të kujtoksoret, nashfashët në dy forma. Ajo e mesme ashtë qujitura si mitë blastulla, apo edhe vonshmja si kur blastulle vënshme e një si amfiblastullë gastrulimi po ashtu proces shumë i rëndësishëm i cili ndodh tek ta organizma. Dhe si kryhet procesi i gastrulacionit tek ujë toksorët, ishte përmes formave të ndryshme të ashtu quajtur si invaginim, epiboli, involacion dhe migrimi i qelizave, konvergjent dhe me ekstension. Pra, të gjitha këto forma tregojnë deri në komplet kryerjen e ciklit të zhvillimit tek ujtoksoret, dere në formimin e stadit final apo gastrolacionit. dashur në ekran janë paracitur pikrisht vezet për fekondim, e duke u bazuar natë se procesi i fekondimit, i fertilizimit të këtyre organizmave kryhet në ambientin e jorë, e shini qartë se këto janë vezet tipike të cilat i hudh, këtë rast bret kosa dhe janë të gatshme për fertilizim. Po e shini se është një numër i madh i vezëve. Nga njësia e kaluar, besoj që mani mend se këto vezë dhe arsyja pëse është një numëri madh i vezëve i hudhur në ambientin ujor, është sepse ju të gjitha mund të fertilizohen, apo të gjitha mund të mbijetojnë pas procesit të fertilizimit. Mirë po, me dojë mos, disa nga to mbijetojnë, dhe nga të rast, filan hapi i zhvillimit të tyre embryonal deri në krimin e organizmit të ri. Nëzënës të dashur, duke u bazuar, duke u bazuar në njësin mesimore dhe duke u bazuar në rezultatet e të nëzënit lëndor nga kjo njësi, ne një duhet të bëjmë dalimin me disu dhe shpenve dhe në këtë rast një form në të cilin kryhet procesi i zhvillimit të këta organizma është metamorfosa. Ne kemi folur për zhvillimin tipik të disa organizmave që kalojnë për mes saj formët e zhvillimit, pra metamorfozës e plotë. E në këtë rast, nës, në ekranet e juaja, është një figur që tashme mund të jetë e një orë për ju. Pra, si që po shjetë në ekran, tek ujtë toksorit në shfaqet metamorfoza e plot. Dhe që kanë në, në kupton metamorfoza e plot, ka të katër stadet apo nivellet e zhvillimit në cilën do të kaluin këta organizma. Stadi filestar është pikrisht hudhja e vezve në ambientin ujor. Dhe po në këtë fazë do të ndodhë fertilizimi i vezve. Në momentin e fertilizimit do të kemi krijimin apo hapat e parë të krijimit të organizmit e ri. Në këtë rast zhvillohet embrioni me të gjitha fazat dhe me të gjitha karakteristikat të cilit i përmendëm me heri. Duke u bazuar në këtë i bie çë. Gastruli, faktikisht zigota, blastula dhe gastrula si hapat finale të krijimit të një individit e ri do të kryhen pikrisht në këtë fazë. Dhe pas embrionit do të kemi krijimin e larvës. Larva kishte karakteristika të cilat nuk i ngjasojnë një këtë rast bretkose ose një individi të rritur. Dhe larva kalon me specifika të saja që janë të dalushme nga java në javë ose nga ditët në ditë. Dhe Pikrisht shohim se të këta organizma larvar një në fazën filestare apo në fazat filestare të larvës e tyre nuk ka shfaqit e ekstremiteteve, por thjesht janë syt të shfaqur dhe në këtë rast ato e kryjnë jetën në këtë stad dhe një si stad i larvar. Ndërsa, pak më zme vonë, por prap në duke kaluar stadin apo edhe karakteristikat e shfaqura më herët, tash më shojmë se në etapën pasuse a do të shfaqen këmbët e përparve të tyre. Nërsa, dikur me vonë, para ose një kombinimi jetës në ujë dhe në topë, do të shojmë se frimarja do të kryet përmes mes mushkrive të kërë për të kosa, por që ende e ka bishtin dhe jo të plot zhvillimin e ekstremitiv të pasme dhe, dhe të përparme. Ndërsa në momentin, kur ajo veç ka filluar të marrë formën e vet, kemi një bisht të rudimentuar, të zvogluar, krasuar me nive, apo stadet dhe nivellet më hershme të zhvillimit, dhe po ashtu e, ekstremitetit duke marur formën e vet finale, dërsa një bretkos e rritur duke pikrisht si kur organizmi që po e sheni në vijim. Pra, kur ajo kalon në ambientin toksor, i ka të gjitha ekstremitetit e zhvilluara, të pasmet dhe të përparmet, e gjithmon të pasmet të përshtatra për kërcim dhe levizje më të let dhe të pajisura me membrana në tuse me zgjishtrenjive të saj. Pra, në të dashur për përsëritje në zhvillimit e mërjenal të shpendet. Ta shme, do të bëjmë krahësimi në atë se si zhvillohen shpendet krahësuar me amfibit, e duke u bazuar në këtë shemblit tipik apo dalimi kryesor me disë këtyre dy organizmat shfaqet në etapat e zhvillimit e mrejnal të tyre. Nese thamë që amfibet si apo i toksoret, si organizma të cilët kalojnë zhvillimin e mrejnal të tyre për mes procesit të metamorfozës, kjo nuk ndot ndodhë të, të këshpendet, apo nuk ndodhë të këshpendet. Pra, si organet të rëndësishme të përfshira tek organizmat dhe të cilët ndikojnë në riprodhim, apo e inicojnë këtë krimin e një organizmi të rri dhe zhvillimin e mbrional të ti, janë në këtë rast organet apo gonadat si faroret dhe vezoret. Faroret janë gjendra qifte të zhvilluara të këshpendet, por edhe vezoret mirë po në këtë rast kemi vezoren e djath dhe të majt, e që në këtë rast të djath ta me kalimin e kohës do të degenerohet dhe majta do të amer komplet funksionin për për riprodhim. Dalim nga kurizoret e më hershëm, apo një grupi të caktuar i shtazve, është se kopulacioni, apo hedhja në këtë rastes, apo fertilizimi si proces ndodhi në, apo kryhej në kloak, që është organ specifik për riprodhim i shfaqër të këshpendet. Në zënë së dashru, pikrisht, fotoja cila shfaqër në ekranet e ju nuk është eri. Nga njësia mësimore e kaluar, kemi të reguar saktësisht se pse kemi vendosur një fotot e til dhe kemi të reguar karakteristikat dhe përbërjen e vezës në brenda se cilës kryhet dhe zhvillimi i embryonali shpemve. E duke bazuar në foton e cila shfashur në ekranet e juaja, një ju do të shihni se dhe gjithë kjo vezë posedon në strukturën e vetë elemente shumë të rëndësishme që drejt për së drejti kontribuojnë në zhvillimin embrional të shpërndve. Këtë rast, kemi thënë se ajo ja përbëjnë nga e verdha e vezës, apo në këtë rast vitelina, membrana e cila rrethon të verdhën e vezës apo vitelinën, nga e bardha e vezës dhe gëzhojen. Po të gjitha këto kishin elemente shumë të rëndësishme që indihmonin zhvillimit embrional të shpendëve. Cilat ishin karakteristikat kryesore të zhvillimit embrional të shpendëve? Duhet të kthehemi dhe të bëjmë e, një analizë apo një krahasim midis tipit të vezëve të shpendëve dhe të ujit oksorëve. Pra, nxënës të dashur, shihni se vezët e shpendëve janë vezë polilecite apo të ashtu quajtur telolecite, që nënkupton kupton me sasi të madhe të vitelinës. Ndërsa, nëse mba një mend, amfibet kishin vez me zolicite, me koncentrim mesatar të vitelinës në vezet e tyre. Segmentimi një cili ndodhë gjatë zhvillimit embryonal të shpendet, ishte i tipit të pjesërishëm apo meroblastik diskoidal. Pse që u e i tilë, sepse segmentimi gjatë sa i kohë nuk e përfshin tër ë këtëra strukturën e vezës apo vezën, mirë po citoplazmen pa vitelin. Ndërsa, tipi i blastules i cili kryohet gjatë zhvillimit embrional të shpendet, ishte diskoblastul. Ndërsa, të kë amfibet në tipi i blastules së mesme dhe asaj të vanshme, mid blastula dhe ampi blastula. Po ashtu në nëzën të dashur, kemi folur për organet ekstra të cilat me dojmos ka një rol të jashtë zakonshëm në zhvillimin embrional të këshpendet. A kishim organe ekstra embrionale të këshfashurat të amfibet? Jo. Pra, tashme do të analizojmë foton e cila është fashuar në ekranet e juaja dhe detyrimisht do të mësojmë apo do ti përsërisim këto organe shumë të rëndësishme të ashtuquajtura ekstrem renale tek shpendët. Duke filluar nga qesja e vitelinës, që luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin embrional të shpendëve, alantojsi, korioni dhe amnioni. Pra pikrisht këto njëra apo dhe tjetra ka jeshtë zakonisht rëndësi të madhe në zhvillimin embryonal të shmende. Po ashtu, këta organe së kryesisht funksionin e tyre kryen në shkëmbim të gazrave, mundsojnë pra procesin e shkëmbimit të gazrave që është jetik gjatë zhvillimit embryonal, por drejt për së drejti edhe ruajnë embryonin këtë rast nga lëndimit e mundshme mekanike që shfaqen si pasoj e veprimeve të ndryshme. Dhe po ashtu, qesja e vitelinës, zakonisht duke pasur parasyr se vezet e shpenve janë polilecite, me sasi të malët e vitelinës, këtë rast, vitelina merë funksionin e drejt për të drejti si rol ushqys për shpendet apo për embrionin i cili gjendet në zhvillim e tutje. Shembul tipik apo koha deri sa ndodh krejt procesi i zhvillimit të këta organizma e kemi shembullin tipik të fazat e zhvillimit të zogu i pulis. Pra, në zënës të dashur, po e sheni që kemi të plot nga dita e parë deri në ditën e dite njëzët e njët, që nga faza kur ndodh fertilizimi e deri të këtë procesi kur kemi zogun apo organizmin e ri. Në këtë rast po e sheni këto faza dhe pesha që ndryshon nga dita në dit dhe formimi i tërsishëm i embryonit që do të paracitet në ditën e njëzët e njët. Reflektim, të dashur në zënës, ne nga njësia e sotme, që ishte përseritje dy njësive paraprake për zhvillimin ujtoksorve dhe zhvillimin e shpenve, I bëm dhe mesuam e i përfërcuam të dy një hori edhe më shumë dhe bëm dalimet bazike në mes të dy grupeve shtazore në fjallë. Të dashën zënis, kjo ishte tëra që këshim përgaditur për njësin në fjallë, shihemi në takimet tona të ashme.